Mëftiu i Pukës Gëzim Kopani, së bashku me disa antarë të këshillit të mëftenisë Puk, priten në një takim vëllezrit Kabashas nga Korisha Prizrenit me regjin nga Kabashi i Pukës, Gjemil Kabashi, Lulzim Kabashi, Rahman Rexhej dhe Enver Kabashi. Në fjalën e tij Mëftiu Gëzim Kopani, pasi uroi mirëseardhjen në tokën e të parëve, falënderoi për vizitën në mëftenin e Pukës, njëkohësisht informoi mysafirët se këshilli i mëftenisë Puk, në kuadër të promovimit të vlerave adhetare dhe fetare islame, ka vendosur të vlerësoj pas vdekjes me një certifikat mirënjohje Haxhi Rust Recep Kabashin. Unë falenderoj shumë që keni ardhur në Puk, dhe ne si këshilli i mëftenisë kena menduar me dhënë në shehve mirënjohje, një certifikat pas vdekjes për Haxhi Rustem Recep Kabashin. Certifikatën e mori nipi Haxhi Rust Kabashit, Gjemil Kabashi, i cili me këtë rast falenderoj mëftiun e Pukës, këshillin e bashkësisë islame në Puk dhe gjithë pukjanët. Faleminderit për kontributin e juaj për familjarin ton, gjyshin tim, Rust Kabashin, të kuj falenderu juaj dhe gjithë Pukës. Po ashtu, falenderim shprehu Lulzim Kabashi, për vlerësimin që mëftenia Puk dhe Pukjanët i bëjnë Haxhi Rust Kabashit. Faleminderit për ftesën e për organizimin e për gjitha. Për neve normalisht është edhe krenari edhe një kam drejtën një ndjenjë mirë për shkak të respektit që kam një Haxhi Rustës si Kabasha, si Korisha, si Fis, si Krejt, po rritet edhe po nuk po arrohet, po përtrinjet vazhdimisht për mes aktivitetet dhe për mes ndërimeve që vivon. Në fund të takimit, u shkëmbyen dhurat disa libra nga autori Rahman Rexhej, botuar muajt e fundit të këtij viti.